Policia rrugore e Tiranës vijon monitorimin e qarkullimit me radar dhe alkol testues në rrugën interurbane Tiranë-Elbasan-Tiranë, për të parandaluar shpejtësinë te normave të lejuara dhe drejtimin e mjetit nën efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur. Sipas policisë, prej orës 19 deri në orën 24, si rezultati monitorimit me radar në rrugën interurbane Tiranë-Elbasan, konkretisht në Bergjit u konstatuan 11 raste të shpejtësisë te normave të lejuara, që varionin deri në 159 km/h, ku drejtuesve të automjeteve u është pezulluar leja e drejtimit. Gjithashtu u konstatuan edhe 19 raste me shpejtësi nga 115 km/h deri në 127 km/h, ku drejtuesit e automjeteve u ndëshkuan me masë administrative 6.000 deri në 12.000 lekë të rinj secili. Nga monitorimi me alkol testues në të gjitha rrugët e Tiranës janë evidentuar dhe arrestuar në kushtet e flagrancës 4 drejtues mjetesh në gjendje të dehur deri në masën 1.23 mg dhe 2 që drejtonin mjetin pa leje drejtimi. Gjithashtu janë pezulluar 12 leje drejtimi për drejtim mjetin në efektin e alkoolit, si dhe janë vendosur 16 masa administrative me vlerë nga 5.000 deri në 15.000 lekë të rinj për drejtim mjetin në ndikimin e alkoolit. Respektoni rregullat e qarkullimit rrugor, mos neglizhoni duke cënuar dhe vrar jetën në rrugë. Të gjitha rrugët nacionale dhe urbane në të gjithë vendin janë të monitoruara me patrulla të lëvizshme të policisë rrugore, duke përdorur radar, dragera, dron, makina të paloguara, kamera dhe aparat fotografik.